mirë se erdhët në Vlogmas numër 2. Sot jena çu dje pak herët, të thonë drejtën. Edhe po A se ditë po shihen e thjesht shumë herët. Po. Gjynahi. Zgjuar. Unë faktikisht po shim jam të kohën. A më në atë video. Edhe sa bëj nuk arriti me fjetë deri vonë, po s'ka qa. Kur ke grua Ko, ko po dala. O, po ko i thje. Dhe një dhe të osë ka në shumë. Ke Karinu? Disa, o, disa nuk njofin rrezik. A, të se më shumë të shumë po. Vlogmas. A, disa du shku prezentu. Se kam emrin, s'prej ka jemi? Sa jam, më të ngohen së në shë. Po jo se ka njerëz të ri që nështë nuk kanë pa. Po dhe, që jam prapë sa vaj. Prapë sa baje, është thonë, tash sot nuk e di se që po baj. Para ditja kam na shku në shtëpi, mas ditë, mas ditë që po baj, mas ditë. Ta shohim. Ta shohim. I shtë kina në ditën, ta shohim. Të dalin, dalin. Po, për i herë kena me rregullu një, dy, tri gjana që mbeten prej djetë, pa vu, një të dera, një zile të dera, kështu zbukurim, edhe të dritarja vajzë. Disa njëca më kanë met pa vu të dritarja, edhe, ka, a ke gjatë tjetër me thonë? Bo, thash. Oh, rrezik nuk del ma nësë një vlogmas tjetër s'kena me. Ja. Qa në fillim? Edhe në fund. Gjysë, ta ma në fund. Po, tri herë, Sa për figurë. Sa me thonë që se jam këto, e? Me kujtu, këto jam unë, s'kam i kom. Shto? Jo, pak më gisht. Pak se e prish atë letërnica. Jo, kajt, shumë, ha. Me vu keduni. Edhe këto i vuna njerëz u krynan me sukses. Sa bëj u ulë poshtë me rregullu diçka të makina. Plani jem është mu bë gat, mu ndru, me hek pijamat, me sistemu venin, me rregullu shtratat, me rregullu pak dhomën e vajzave, pak dhomën teme, me vu disa gjana në për vene, edhe me ba mizditen, po edhe me editu. Duhet me i kryta i tash nadje, ora është 10 sahati, edhe nuk e di se sa kam i kry, por shpresojmë që kam i kry. Se nuk kam punë tjetër përveç se me i kry. Kështu se ti fut në punë shpejt e shpejt po hup kohë, edhe ti krym. Dhoma jeme është rrëmuj totale. Dhoma vajzave është rrëmuj totale. Veç dhomat janë pak rrëmuj kështu. Kurse saloni, kuzhina janë në rregull, s'kam asaj mas kurgja. Kam e hap një lavatriçe, kam e la një lavatriçe. Kjo edhe këtë do të mu kry. Ti fut në punë, se s'kena që bëjmë tjetër. And then he gave me a key so that we could, No, you are. I'm being... Me get special treatment. Ms. Vanderwoodson. Mother sent me to pick you up. Njerëz, unë sa herë loj qërqafa, unë nuk e di ku i hap tjetër përveç se këtu si për djerës, nuk e di ku munen me mu tërë tjetër. Edhe e urrej faktikisht sa herë loj, sepse më duhet me i hap një ashtu. Por s'kam që bëj. E shlujta këtë puqën. Nezi lavatriçen tjetër tash. Që i të ba më hangër? Të më fileto me djathë. E ka pa në internet, me i vu djathë mrena filetos, me e ba me miell, me vë, edhe me këto thrimca si thrimca buke, se di si i thojnë atyne thrimcave. Edhe po, se boj gatun shumë mirë, ma mirë se unë. Po edhe unë gatuj mirë kur du, kur s'përtoj. Ama sa bahi nuk përton kur. Kur hin sa boj kuzhinë, gjithmonë kam e dalë diçka e mirë. Është ora një gjys, edhe du të më bë gati, sepse vendos me i këte disa lojna për me lujt fëmija, janë më. Edhe po bëham gati shpejt e shpejt. Po veshi diçka të thjesht. Nuk e di se qa të veshi, por po e gjej. Na mami, a thire Mejdi si më fal. Erdhëm në shtëpi tash, edhe që them drejtën kam shumë gjana për me ba. Kam me ba piten, kam me ba dhe kekun. A thu të bëj më parë kekun atëherë piten apo piten atëherë kekun? Jo, ma, piten se keku kuzhina pa punë. Mami, me prit mu me ba. Pite. Pite. Ma prit mu, mu ka më hëngër bukë. Po. Ma, ke më bë më mu pite. Po, me e hap kështu, kena me e hap bashkë. Mami po e ban pak brumin, atëherë e hapim kështu bashkë. Po. Mirë? Okej. Tash te pa baj brumin, si që thojnë. Edhe po, të futëm punë ose nezi tharësin si fillim i herë, që gjatë kohës shumë bëj këta tharësja kryn. Edhe po, të futëm punë se s'ka që bëj. Po dy, o si. Si e bo, moj me himë. Që si ba, aj, aj, ba. Aj, nëse. Aj, ti vu plastelin, flokëve. Ja, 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 po, ja, me se. Edhe breku bo. Po baj edhe një kek të vogël të kjo që bleva dje. Me çokoladë, me shije, po i hedhi vanil, kështu kanel, po i hedhi mjatë, pak kakao, e, qumsht, miell, një lugë kos, po ja hedhi. Prit shpirt. Edhe po, ishte. Do t'ju listoj listën se që i kam hall, edhe nëse doni me e provu dhe ju. Edhe keku njerëz që e bana, tash ti po ja hedhi pak sa çokoladë për sipër. Lehtë. Vajzat fjetën, edhe ora është. Oh, një muaj, po zot, po s'ka shku. Edhe vajzat kanë fjetë si që thash, tash janë të i bë bukën gati sabahit për nesër në punë. Edhe t'ju them drejtën, ka kryti. Edhe e vetmja gjë tash që du me ba është me hi me ba një dush, me la fytyrën, me vu kremnat, edhe mul ratë, se thjesht du mul ratë, se di pse, nuk e di a jam lodhë ose jam lodhë, por thjesht du mul ratë. Nesër s'kisha punë që me ba nesër në qytet, kështu se nuk janë të dalë nesër në me pi kafe, që i vajzat vinë në shtëpi herë, vi sistemoj, edhe atëherë ta shoh, nëse s'kam që bëj ma në shtëpi si i kam pritana, dal. Po, pak a shumë këto janë përditshmëria jeme. Jo kështu gjithmonë, pak a shumë. E, varet, mund ndryshon. Unë e kam me ritme, gjë tjetër them unë mu ba sot, gjë tjetër bëj gjë nesër. Kështu e kam unë, nuk e kam fikse. Edhe tash që është pak ma qëtësi, erdhi edhe ora që unë më hap kalendarin. E, shpresoj shumë që kjo video t'ju kem pëlqy. Ke një ditë e qetë, me shumë punë, me shumë gjana, ama ke kanë ditë e qetë. Kështu që ka momente që edhe nuk i kam filmu shumë, ama edhe sa t'ja marr pak dorën, se më duket pak e çuditshme me filmu për ditë, edhe për ditë me ju tregu gjanat. Pra, për s'ka problem. Tash ti të hapim kalendarin, numrin 2. Avash, avash. Numri 2, numri 2, numri 2. A, që ku e kam? E ka, i të ku e kam gishtin e vogël. Më është. Këtu është edhe numri 2, është këtu. Të hapet. Au, ka kështu. Ke ka për syt. Ke ka për syt. Edhe kështu, zica më duket për syt. Po. Ke ka e zezë për me bë smokey eye edhe si zica. Që e bukur faktikisht, sepse nuk kam pas një ngjyrë të zezë. Nuk besoj që kam e përdor, por si dihet kur për këtë pjesën e eyelinerit kështu. Gjë mirë edhe sot. Na hynin punës edhe sot. Po shohim nesër se ç'a do të na binë. Edhe po, kaq ishte edhe kjo video, shpresoj shumë që t'ju kenë pëlqy. Mos harroni me ba like dhe subscribe, follow në Instagram edhe bashkë shifina nesër.